E para tek e cila unë do t'ju drejtoj, quhet Ermioni, Ermioni Popa, vjen nga një familje që ka bërë histori, pasi ajo së bashku me pjesëtarët e familjes saj janë familja e parë para viteve 90 që hyn në ambasada. Është një familje historike, ajo që ndron, dhe nuk të përgjigja për pyetjen si u ndjeve, sepse shikimi i parë mbasi pati shkundjen e radhës toka, e kisha pikërisht nga Ermioni, e cila nuk largohet nga dritarja. Është pjesë e historisë Ermioni, por në fakt tashmë Ermioni po refuzon të dalë nga shtëpia, ndonse është vendosur shiriti, e ka zhvendosur madje edhe pjesën e shiritit. Ermioni mirëmbrëma. O të kiqen mota, mirëmbrëma të kiqen. Pse nuk del nga shtëpia, shumë e rrezikshme. Ku duhet? Mësoj ti mu ku duhet. A kanë ardhur kar dikush të thotë që duhet të dalësh sepse është vendosur shiriti dhe shumë e rrezikshme? Një djalë më erdhi, nuk e di kush është, duhet dalësh, më than mu, sa është rrezikshme. Ku të vete, mësuj ti mu. Në hotel, pra mësuj ti mu. Por, ku të vete? Ka qendra ku mund të strehoesh, ka hotele, duhet të shkosh afër, të shkosh pra në bashkisë, mos ndosha duhet vi dikush t'ju marrë dhe t'ju coj për t'ju strehuar diku? Ja, mund të më lirojnë në shpinë, ti Anila, nuk e kam kabimun. Kur shkosh, në qofë intervistën që do bosh atje kur shkosh, do të thosh të mjap i shpinë teme që ma ka marrë kushurini e Djeramës. Ti ke andej ai, mu shkojnë shpiteme këte lirojnë minutun. Por është e rrezikshme. Po e unë të kuptoj. Dil njërë nga shtëpia sepse është e rrezikshme, pastaj zgjidhi çështjet e tjera. A, jo, mi goshte, kjo është momenti ma i bukur që unë e kam të shindorë, më liro atë, shkoj unë. Edhe për këtë shtëpi na kanë marrë 22 milion, ja kanë marrë vllajit. Nga jamajton vllajit, nga lekët që do merrte si ishi burgosur. Ermioni, ti e fundmit e familjes Popa, i e pjesë e historisë tashmë. Po mbi të gjitha jeta është shumë e shtrenjtë. Duhet të dalësh sapo pati shkundin e radhës toka. Nuk ka frikë. Sapo pati tërmet. Pyete, nuk ka frikë. Tërmetin, më kapin kërvat po flesha. Kur u ngrita, dola këtu në pëlqere, jalla dhe i erë fort e pushojti. Nuk kam frikë, se italiani thot është destino në shdo gja. Mu pëm kapi që u vrava, jo këtu, edhe aty jashke ju, më kap bom një tullë e vtes. Ta që unë s'kam puçkuj, Anila, më kupton ti mu, unë jam e madhe në moshku. Të kuptoj, po unë jam shumë e shqetësuar për ty. Urno? Unë jam shumë e shqetësuar. Po ti rrofsh mi të keqen motër, se i mirje. Unë po e erdhë atje, kam full me, nuk e di, të themzojnë, më takon të themzojnë ty. Vetë më thuaj, pse nuk del, duhet të dalësh, duhet të vidi kusht të marrë tani, sepse palati që me shiri. Po jo mi jo, se s'po pjenë të kështë palati. Anila, po pjen, Anila të lutem, jo. sepse ndoshta ka nevoj për një shpjegim. Juve thatë, Ermioni është pjesë historisht sepse vjen nga familja Popa. E ke fjallën për familjen Popa të famshme në ambasadës, na e shpjegoj? Po, pikërisht, po. Historinë e familjes Popa e një din të gjithë. Po, po bëjtë fjallë pikërisht për atë? E cila hyri në ambasadën italiane dhe Ermioni është e fundmit. Ishin 5 fëmijë që hyri në ambasadën italiane, është pjesë e historinë... Jo, gjasht. Më falë, ndjesë të lutem, lapsus. Të kërkoj shumë ndjesë, gjasht. Ermioni... Urdo, me qim po fletin? Jam duke folë me zonjën Eni Vasili në studio. Tani, frikë për jetën, besoj edhe diktatura t'jep frikë për jetën në atë kohë. Frikë për jetën është dhe tërmeti. Pak të në diktaturë tregove kurajo, kjo nuk tregon kurajo. Po mirë mëjtë, unë të kuptoj ty shumë mirë, po ku të vete? Mësu i ti mu ku të vete. Êshtë vendosur Anila, është të shte kotë. Jo, ta shinata nuk dalë në shpjo mu. E jashtë dhe kanë shmerë mjoni gjithësë. Nuk dalë nata nuk në shpjo. Do qëndrosh edhe në rast se do ke tërmete tjera, nuk e frikë? Jo, nuk ka tërmete. Më thanë që s'ka ma tërmete. Kur isha i maj forti që mbluti divani mu, vju, se du në këshu me dorë. Nuk pa të frikë. Edhe në atë moment. Ja, të këqem. Të falenderoj shumë. Po t'i rrëfë sa i mirë je, o zotë. Falenderoj.